Ka binë që merë ka asimin një gjithë fatë. Duhet marë ka asimin nga 2007, nga 13-a dhe e sot, që janë përparimet. Pra për insistojmë të thajmë që nuk kemi arritur aty. Por sot ne diskutojmë, ku duhet kemi, ne sot diskutojmë, matë mitërin, kada dhe projekte tja të gjërë. Ok, automatizim. Por dhe pa 2 vite duketin utopike. Duketin utopike. I gjithë, me qovë se suet që turizmi në Shqipëri ka rritur të ardurat, se të kanë ardhur kaj turist, kanë punuar kaj qoteriri. Ti kanë punuar ato hotele, pa energjie elektrike, 2015-ën, unë e mbajmën me zotin Betja, kemi qenë në brej, në ju. Po e la. Ju, ju, dakor, që të thamë. Ja ta mbaroj. Nga dolem të, nga korupcioni, nga këto pra gusta, ndaj evazionit. Nga lufta e korupcioni, dolem. Nga gusta ndaj vjedhe, se në gjithë, dhe gjitha këto, garantuan të ardhur dhe rrëteja, vërtet ka marë borsë. Me garanti sovrane me përballuar situatën në 4 muaj të fundit të vitit kaluar. Po sigurisht se nuk vetëm impakti nga shitja e mos prekja e tarifës në 5-14 e impaktoi ose vetëm për 4 muaj 200 milion euro. 200 milion euro impaktuar shehë. Dhe për çeri nuk i ka rënë kurriz buxhetit shtetit. Po mori garanti, mori borxhin nga bankat, të cilën po e likuidon.